sigurta e mirë organizume 10.000 në mbledh në GoFund, janë edhe pare të cilat janë, i kom thonë që do t'i dërzoj live, e kom mendu edhe ato mi dërzu GoFund që mos t'ken pare në përdurë dhe po, mos t'kesh përdurë në ditë mbledhën paret, po këto paret do t'ja dërzoj, i kanë dhonë ashtu, do t'ja dërzoj në dorë Fluentit, le të bojnë që ka dojnë me to. Tash, ta kemi të qartë. Ideja është me siguru edhe me nxerë për ati vendi, me siguru me një shpi ma komode, ku mujnë me jetu ta manë si njërës, përshka këta dhe të nevojave që i kanë. Më thonë kjo është, nuk është ideja e aksionit, nuk është që na me i majtë me ndima këta, që me menu që duhet këtë jetën me i majtë, sepse kjo është i aftë me punu, mu plot njerëz mu kanë lërmu, bile rosti ma i frest është prej Francës, kanë thonë që mundet më ardhë me punu atje, na do t'ja sigurojmë qëndrimin edhe kret, do t'ja sigurojmë edhe punën. Shtu që ta kemi qartë të gjitha ta që do një mendimu, hinin GoFund, kushdo, ta arrim shumën e caktune që të blehet banesa për Florentin edhe motrën e ti edhe nanën edhe babën, nuk jemi larkë për një kohë shumë të shkurtë dhe pa nëjë reklamë të madhe i në mledh ato 10.000, në mledhën 38.000. Pastaj për me vesh, me ndreq, apo edhe për me hongre, për me pi, letë t'i grajnë punës, letë punën, letë uzohet për punë, ja shtetit apo këtu ku do që t'jetë, por mos bjerë prej e njëzve cilët dojnë me përfitu e amën për teja. Kjo ka ndodhë jove në kalume, për mes një e që mendon që është humorist, i cili që një kodë gjatë mirët personalisht me mu me mshajt edhe të dashtë me thonë që Valoni le njërës të në rruga, po që në fakt, Valoni është taj që edhe një Smajlov të ka dhonë një shansë, po edhe tash të ka dhonë një shansë, e në midis atyre dy periudhave, i gjithë qyteti jo të ka njoftë edhe i kishe humoristi të ka njoftë, nuk ka bo kur gjo për ty që me bo, tash që e ka po që po organizohen, po do me i marë mëritat për mi veti, s'kom personale me ta kur gjoj mundet me pas, po po të mos bini prej e këtëre se gjithë shka po bohet për me fitu e emër në TikTok edhe kishe shka po bohen tek po bohen. Dje që edhe për mes giftave në TikTok, vish 40% tjera shkojnë hops, aja është ma te për përloj, për fan, ndërsa për ndim humanitare, Florent mos imson njërës me bo se cilin veti, po le tjetë shumë zërtare, le djetë sakt sa po mledhen, mos merë një pare ndorë, mos merë një pare për mes tjerve me thonë unja prunë, unja sigrova se ta është dali 1.000 heroj, a heroj vetëm është shikusi i First Channelit, i cili është vetë organizu, kuptohet me miratimin tonë, jënë të e këshyrat punë, ju thash për në TikTok, muni me pytë Dan Bublicën është informun ma të grupin të cilë po mirën me këtë punë, linkun e kini edhe në chat të YouTube, se kini pin aty linkun, hadë ti mledhim 38.000, di që jënë pare madhe, po s'jënë pare madhe kur mledhim e gjithë së bashku, ta hekim edhe këtë depë, edhe tjera porë. Ju këshalutë të gjithë, përndoj shumë që jemi këndimuar, Allah e shumë leftë, i shalë kur nuk e këni. Hadë qëtu? E di që sështë kjo emision humanitar, kjo është e zarfa që pëkëm thonë, do një ka shkun, e va dhe kërë kërë ka pru, e që e limë bashkë, nuk e di shë ako këtu, 200 euro. Okej? Okay. 500 ekipej auto salon 24 Prishtina, 2 djemë të mërkullushëm, edhe këto të cilat kanë ardhur përmes PayPal-it, 300 janë prej kasës, edhe 300 janë, s'po ja mojnë më në emnin, Zendeli mbi emnin e pat, edhe ai ka quajtur më një herë atnat, Haredin Zendeli. Edhe këto janë domethënë, këto janë gjitha që janë mbledh. Këto vendosa me t'jap komplet, kështu. Tash ju e dini a çka bëni me to, po të tjerat kam qef më mbledh për shtëpinë dhe kam qefë se sa ma shpetë, ndështë edhe mena javës, me dashtë, shqiptarë të bojnë bashkë dhe asigurojmë dhe ablejmë një banesë Florentit, familjes e Florentit, sepse unë kam qefë Florentit që tjeti zoti vetë, me punu edhe me gjallnu edhe me arritë gjithë shka njetë. Na bjenë... Këndër shumë dhe rëmë.
Ta dini se ka njerëz që shfrytëzojnë prapë, po thonë kanë shfrytëzuar për më mshajt. Ja, nuk kam, unë s'kam ofenduar.